Kontrolli shoqëror i devijimeve. Nxënësit gjatë kësaj njësie mësimore do të mund të arsyetojnë nevojën e kontrollit shoqëror të devijimeve. Gjithashtu do të mund të dallojnë llojet e kontrolleve shoqërore të devijimeve dhe mekanizmat e tyre. Fjalët dhe shprehjet kyçe, të cilat do të përdoren gjatë kësaj njësie mësimore, janë kontrolli shoqëror, kontrolli jo formal, kontrolli i mbrendshëm e kontrolli i jashtëm. Duke pasur parasysh se devijimet sociale janë sjellje negative shoqërore, pengimi i tyre është i domosdoshëm në mënyrë që mos të ndodhen dhe të përsëriten. Mënyra më efikase për pengimin e tyre është kontrolli shoqëror. Kontrolli shoqëror paraqet një mekanizëm të mbikëqyrjes, i cili përbëhet edhe nga sankcionet, pa të cilat efektet nuk do të ishin të dëshiruara. Qëllimi kryesor i kontrollit social ndaj personave me sjellje devijante është njëherit arritja e konformizmit ndaj normave sociale. Kontrolli shoqëror mund të jetë jo formal dhe formal, pozitiv dhe negativ, si dhe kontrolli i mbrendshëm dhe ai i jashtëm. Kontrolli jo formal apo jo zyrtar i referohet grupeve të vogla shoqërore apo primare, siç janë familja, grupi i bashkëmoshatarëve e të tjerë. Kontroll ky ndaj të cilave nuk bëhet me rregulla të shkruara, por me mbikëqyrje të normave zakonore dhe nga opinioni publik. Kontrolli formal apo zyrtar i referohet grupeve më të zgjera apo sekundare, kontrolli të cilave bëhet nëpërmjet normave të sjelljes dhe rregullave të shkruara. Kontrolli pozitiv ka të bëjë me miratimin, bindjen, shpërblimin e të tjerë, përmes të cilave njerëzit përshtaten me normën e caktuar. Kontrolli negativ u referohet detyrimit, urdhërit, kërcënimit e dënimit në përmjet të cilave njerëzit imponohen në sjellje të caktuara. Kontrolli mbrendshëm paraqet kontrollin të cilin e ushtron një grup i caktuar ndaj sjelljeve dhe veprimeve të antarëve të vet, në mënyrë që mos të bien ndesh me normat. Për shembull, kontrolli i mbrendshëm ndodh në rastin e kontrollit ndaj fëmijëve, të rinjëve në familje, ose edhe kontrolli brenda grupeve të ndryshme të punës, institucioneve, agjencive e të tjera. Kontrolli jashtëm apo institucional është kontroll i organizuar nga jashtë dhe konsiderohet kontroll legal shoqëror. Shembuj të kontrollit të jashtëm janë policia, inspektimet e ndryshme shoqërore dhe shërbimet e tjera të ngjajshme. Në fund të kësaj njësie mësimore, nxënësit do të kenë mundësi të japin përgjigje në këto pyetje. Tregoni pse është i nevojshëm kontrolli shoqëror i devijimeve. Ç'është kontrolli jo formal i devijimeve? Ç'është kontrolli formal i devijimeve? Dhe ku dallohen kontrolli i mbrendshëm
nga jashtëm.